Presidenti Rus Vladimir Putin po qëndron në Bruksel për bisedime me udhëhecit e Bashkimit Evropian që pritet të mbizotrohen nga çështja e Ukrainës. Në vend të takimit të zakonshëm 2 ditësh të nivelit lart, udhëhecit e BE-s vendosën që fillimisht të anullojnë një darkë me presidentin Putin të martën në mbrëmje. Ky ishte një mesazh për udhëhecin rus se nuk bëhet fjalë për një takim normal, ndërsa marrëdhëniet janë në pikën më të ulët prej vitesh, pas muajsh tensionesh në rritje lidhur me Ukrainën, tregtinë dhe energjinë. Moska bindi presidentin Ukrainës Viktor Yanukovych të mos nënshkruajë një marrëveshje me BE-n nëntorin e kaluar në favor të forcimit të lidhjeve me Rusinë. Vendimi Yanukovych u dha shkas protestave që po vazhdojnë edhe sot në Ukrainë dhe që atëherë Rusia dhe BE-ja kanë akuzuar njëra tjetrën për ndërhyrje në çështjet e vendit. Takimi do të përfshijë 3 orë bisedime kokë me kokë mes Putin, presidentit të Komisionit Evropian Barroso dhe presidentit të Këshillit Evropian Herman Van Rompuy.